Suriye, El-Bekare, Medinase, 286 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit, Elif, Lam, Mim. Ky është libri në të cilin nuk ka dyshim. Ai është udhërrëfyes për të devot shmit, të cilët besojnë në të fshehtën, falin namazin dhe japin nga ajo që u kemi dhënë ne. Dhe për ata që besojnë në atë që të është shpalur ty, o Muhammed, në atë që është shpalur për para teje, dhe që me bindje i besojnë jetës tjetër. Ata janë udhëzuar në rrugë të drejt nga Zoti i tyre, dhe pikërisht ata janë të shpëtuarit. Sa për ata që mohojnë, njësoj është, i paralajmërove apo nuk i paralajmërove, ata nuk besojnë. Allahu i ka vulosur zemrat e tyre, ndërsa në veshët dhe sytë e tyre kanë mbulesë. Ata i pret një dënim i madh. Ka disa njerëz që thonë: besojmë në Allahun dhe në ditën e gjykimit. Por në të vërtetë, ata nuk janë besimtar. Ata përpiqen të mashtrojnë Allahun dhe besimtarët, por në të vërtetë mashtrojnë vetëm vetveten, megjithse nuk e ndjejnë. Në zemrat e tyre ka një sëmundje, të cilën Allahu u ashton. Ata i pret një dënim i dhëmshëm për shkak të hipokrizisë së tyre. Kur u thuhet, mos bëni çarrregullime në tokë, ata thonë: ne bëjmë vetëm përmirësime në tokë. Por jo, në të vërtetë, pikërisht ata janë shkaktarët e çarrregullimeve, ndonëse nuk e ndjejnë. Kur atyre u thuhet, besoni edhe ju ashtu siç kanë besuar njerëzit e tjerë, ata thonë: vallë, a të besojmë edhe ne ashtu siç besojnë mendjelehtët? Por jo, në të vërtet pikërisht ata janë mendjelehtët, por nuk e din këtë. Kur takohen me besimtarët, ata thonë: besojmë. Por kur mbesin vetëm me djajt e tyre, thonë: në të vërtet, ne jemi me ju, ne vetëm po talëshim. Allahu do të talet me ata dhe do t'i lërë një kohë të gjatë që të bredhin verbërisht në mendje madhësinë e tyre. Pikërisht këta janë ata që kanë këmbyer udhëzimin me humbjen, kështu që tregtia atyre nuk usolli kur far do bie, dhe as nuk ishin të udhëzuar në rrugën e drejt. Rasti i tyre shëmbëllen me rastin e atyre që ndezin një zjarr, dhe kur ai u andriqon çkan rreth vetes, Allahu u amer dritën, i lënë errësirë, dhe ata nuk shohin asgjë. Ata janë të shurdhër, me mec e të verbër, prandaj nuk kthehen në rrugë të drejt. Ose shëmbëllen me ata që gjatë shtrëngatës nga qielli, shoqëruar me errësirë, bubullim dhe shkreptim, i mbyllin veshët me gishtat e tyre për të mos dëgjuar ushtimin nga frika e vdekjes. Kështu Allahu i ka nën kontrol mohuesit. Shkreptima, po thuaj u amer shikimin, sa herë që ajo u andriçon rrugën, ata ecin, dhe kur i kaplon errësira, ndalen.
si kur të donte Allahu, do t'u amerte dëgjimin dhe shikimin. Pa dyshim, Allahu është i fuqishëm për çdo gjë. O njerëz, adhuroni Zotin tuaj, i cili ju ka krijuar ju dhe ata që ishin para jush, që të mund të ruheni nga të këqijat, i cili e ka bërë për ju tokën shtres dhe qiellin ndërtes, i cili prej së larti zbret ujë dhe në përmjet ti bën që të rriten fruta si ushqim për ju. Prandaj, mos sajoni me vetë dije, Zota të barabart me Allahun. Nëse ju dyshoni në atë që ja kemi zbritur robit ton, Muhamedit a.s., atëherë, hartoni një sure të ngjashme me atë që ja kemi shpallur ati. Thirrni në ndihmë edhe dëshmitarët tuaj që ja adhuroni në vend Allahut, nëse jeni të sinqertë. Nëse nuk mundeni, dhe kurse si nuk do të mundeni, atëhere ruajoni zjarrit, lënd djegëse e të cilit janë njerëzit dhe gurët, dhe që është përgatitur për të ndëshkuar mohuesit. Ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, gëzojnë me kopshtet të xhenetit, në për të cilat rrjedhin lumenj. Sa herë që atyre t'u jepet si ushqim ndonjë frut i kopshteve, ata do të thonë: këtë e kemi ngrënë edhe përpara. Por atyre do t'u jepen vetëm fruta të ngjashme me ata të tokës. Në xhenet, ata do të kenë bashkëshorte të pastra dhe atje do të jetojnë përgjithmonë. Allahu nuk nguron të jap shembull mushkonjën ose diçka më të madhe se ajo. Ata që besojnë e din se kjo është e vërteta nga Zoti i tyre, kurse ata që nuk besojnë thonë: çfarë kërkon të tregoj Allahu me këtë shembull? Nëpërmjet ti ai shumë kënd e lën në humbje, e shumë kujt i andriçon rrugën e drejtë. Ai i lën në humbje vetëm gjunahqarët e mëdhenj, të cilët shkelin besën e Allahut pasi e patën dhënë, ndërprejnë atë që ka urdhëruar Allahu për ta mbajtur lidhur dhe bëjnë gatresa në tokë. Ata janë një mend të shkatëruar. Si mund ta mohoni Allahun ndërkohë që keni qenë të pajet, e ai ju dha jetën? Pastaj ai do t'ju bëj të vdisni, më pas do t'ju ringjall, e në fund do të ktheheni tek ai. Është ai që për ju ka krijuar çdo gjë që ka në tokë, pastaj i është drejtuar qiellit dhe e ka rregulluar duke e bërë atë 7 qiej. Ai është i dijshëm për çdo gjë. Kur Zoti yt u tha engjëjve: unë do të krijoj një mëkëmbës që do të zbatoj ligjet e Zotit në tokë, ata than: a do të vesh atje dikë që do të bëj çrregullime e do të derdh gjak në të, ndërkohë që ne të madhërojmë, të lavdërojmë dhe të lartësojmë ashtu si të takon ty? Ai tha: unë di atë që ju nuk e dini. Allahu ja mësoi Ademit emrat e çdo gjëje. Pastaj u aparaqiti engjëve dhe u tha: më tregoni emrat e tyre, nëse ajo që thoni është e vërtet. Qofshi lavdëruar, than ata: ne dim vetëm atë që na ke mësuar ti. Në të vërtet, ti je i gjithdituri, i urti. O Adem, tha ai, u atrego atyre emrat e gjërave. Kur ai u atregoi emrat e tyre, Allahu tha:
A nuk ju kam thënë se vetëm unë i di fshehtësitë e qiellit e të tokës, dhe vetëm unë e di çfarë tregoni haptazi dhe çfarë fshihni. Kur u tham engjëjve, përuluni në seçde para Ademit, ata u përulën, përveç Iblisit, i cili nuk deshi, u tregua mendje madhe dhe u bë mosbesimtar. Ne tham, o Adem, jeto ti dhe gruaja jote në xhenet, dhe aty hani sa të doni e kur të doni, por mos ju afroni kësaj peme, se ndryshe do të bëheni të pa drejt. Shejtani ishtë ju të gabojnë e i nxorri nga lumturia ku ishin. Zbritni, u tham ne, do të jeni armiq të njeri tjetrit. Në tokë do të qëndroni, do të keni furnizim e do të jetoni deri në një kohë të caktuar. Ademi mësoi disa fjalë se si të kërkonte falje nga Zoti i tij, kështu që ai ia pranoi pendimin. Sigurisht, ai i pranon shumë pendimet. Ai është mëshirë ploti. Ne u tham, zbritni të gjithë prej xhenetit. Kur t'ju vi udhërrëfimi ynë, ata që do t'i përmbahen atij nuk do të kenë frikë dhe nuk do të dëshpërohen. Kurse ata që i mohojnë dhe i përgënjeshtrojnë shpalljet tona do të jenë banor të zjarrit, ku do të mbesin gjithmonë. O bijtë e Izraelit, kujtoni të mirat që ju kam falur. Përmbushni premtimin që më keni dhënë, që edhe unë të përmbush premtimin që ju kam bërë për t'ju futur në xhenet. Vetëm prej meje duhet të friksoheni. Besoni në atë Kur'an që kam zbritur si vërtetues të shkrimeve tuaja, e mos u bëni mohuesit e parë të tij. Mos i këmbeni shpalljet e mia me një vlerë të vogël dhe ruhuni vetëm prej meje. Mos e përzjeni të vërtetën me të pavërtetën, dhe të vërtetën mos e fshihni me vetëdije. Faleni namazin, jepeni zekatin dhe përkuluni në ruku bashkë me ata që përkulen në namaz. Vallë, a ju urdhëroni njerëzit që të bëjnë të mira e veten po e harroni, ju që lexoni shkrimet? A nuk arsyetoni? Kërkoni ndihmën e Allahut me durim e me namaz. Kjo është një mend e vështirë, përveç se për të devotshmit që janë të bindur se do të takojnë Zotin e tyre dhe se do të kthehen tek ai. O bijtë e Izraelit, kujtoni të mirat që ju kam dhënë dhe që ju kam ngritur mbi njerëzit e tjerë të asaj kohe. Friksojuni ditës kur askush nuk do të mund të bëj asgjë për askënd, dhe kur prej askujt nuk do të pranohet as ndërmjetësim, as shpërblesë, e as që do të ndihmoheni. Kujtoni se si ju shpëtuam nga populli i faraonit, i cili ju shtypte mizorisht, ju atherte djemt e ju alinte të gjalla femrat. Kjo ka qenë një sprovë madhe për ju nga Zoti juaj. Kujtoni se si e çam detin e ju shpëtuam, ndërsa në praninë tuaj i fundosëm njerëzit e faraonit. Kujtoni kur i caktuam Musait 40 net për takimin me të, e pastaj ju adhuruat viçin, duke vepruar si keqbërës. Pastaj ne ju falëm që të bëheni mirënjohës. Kujtoni kur Musait i dham librin dhe dalluesin,
që të udhëzoheni në rrugën e drejt. Dhe kur ai i tha popullit të vet: O populli im, ju vetëm vetes i bët keq kur e adhuruat viçin si Zot. Prandaj, kthehuni të penduar te krijuesi juaj dhe vritni njëri tjetrin. Kjo është më mirë për ju në sy të krijuesit tuaj. Ai ju afali gabimin, sepse ai i pranon shumë pendimet dhe është mëshirë ploti. Kujtoni kur i that Musait: O Musa, ne nuk do të të besojmë ty derisa të shohim Allahun haptazi. Atëhere një rufeju goditi ndërsa ishit duke parë. Pas vdekjes suaj, ne ju ringjallëm që të bëheni falënderues. Pastaj bëm që ret t'ju bënin hije dhe ju zbritëm manën dhe thëllëza, duke thënë: Hani nga ushqimet e mira që ju kemi dhënë. Ata nuk ishin mirë njohës dhe kështu nuk na bën keq neve, por i bën keq vetes. Kujtoni kur tham: Hyni në këtë qytet dhe hani çdo doni dhe sa të dëshironi. Por duke hyrë në qytet, përuluni në sejdë dhe thoni: Falna, që ne t'ju afalim gabimet. Atyre që bëjnë vepra të mira, ne u ashtojmë shpërblimin. Por keqbërësit e ndryshuan fjalën që ju tha me një fjalë tjetër. Prandaj, ne u sollëm atyre që bën këtë padrejtësi një dënim nga qielli për mosbindjen e tyre. Kur Musaj kërkoi ujë për popullin e tij, ne i tham: Bjeri gurit me shkopin tënd. Atëhere, nga ai shpërthyen 12 burime dhe çdo fis e dinte burimin e vet. Ne tham: Hani e pini prej begative të Allahut dhe mos bëni të këqija e mbrapshti në tokë. Kujtoni kur i that: O Musa, ne nuk mund të kënaqemi vetëm me një lloj ushqimi. Prandaj, lutju për ne Zotit tënd të na dhurojë nga ato që jep toka: perime, tranguj, thjerrza, qep dhe hudhra. Ai ju tha: Vërtet, doni të ndroni atë që është më e mirë me atë që është më e dobët? Shkoni në qytet. Atje do të gjeni atë që kërkoni. Ata i kaploi poshtërimi dhe përulja dhe merituan zemërimin e Allahut. Kjo ndodhi sepse ata i mohonin shpalljet e Allahut dhe i vrisnin të dërguarit pa asnjë të drejtë. Kjo ndodhi sepse ata kundërshtonin dhe kalonin çdo kufi. Ata që besojnë në Kur'an, hebrejt, të krishterët dhe sabinët, kushdo prej tyre që beson Allahun dhe jetën tjetër sipas Kur'anit dhe bën vepra të mira sipas Islamit, do të shpërblehen nga Zoti i tyre. Ata nuk do të kenë pse të friksohen apo të pikëllohen. Kujtoni, o hebrejnj, kur morëm besën tuaj dhe ngritëm mbi ju malin tur, duke thënë: Merreni seriozisht atë që ju dham dhe mbani në mendje rregullat e saj në mënyrë që të ruheni nga gjunahet. Por më pas, ju i kthyet shpinën beslidhjes dhe sikur të mos ishte mirësia e Allahut ndaj jush dhe mëshira e tij, do të ishit të humbur. Sigurisht që ju keni dëgjuar për ata prej jush që shkelën sabatin, dhe të cilve ne u tham: Bëhuni majmun të përçmuar e të urryer. Këtë dënim e bëm para lajmërim për bashkohësit dhe për brezat e tyre pasardhës, si edhe këshill për ata që i friksohen Allahut. Kujto kur Musaj i tha kombit të vet: Allahu ju urdhëron të therrni një lop. Ata than:
a do të talësh me ne? Zoti më ruajt, tha Musaj, të bëhem unë nga të paditurit. Ata than, lutju Zotit tënd që të na shpjegoj si duhet të jetë ajo. Musaj tha, ajo të jetë një lop, as plak, as ere, por e mesme. Pra, bëni atë që ju është urdhëruar. Ata than, lutju Zotit tënd që të na shpjegoj çfarë ngjyre të ketë ajo. Musaj tha, a i thot se ajo duhet të jetë lop me ngjyrë të verdhë të ndezur, të cilën e pëlqejnë shikuesit. Ata than, lutju Zotit tënd që të na shpjegoj çfarë lloj të jetë, sepse lopët të gjitha na duken njësoj, e ne në dashtë të Zoti do të udhëzohemi në rrugën e drejtë. Musaj tha, a i thot se lopa s'duhet të jetë e lodhur nga lërimi apo nga ujitja e tokës, por të jetë e shëndosh dhe pa asnjë tëmet. Ata than, tani na the të vërtetën. Kështu, ata e therën lopën, por deshelan pa flijuar. Dhe pasi vrat një njeri e u grindët me njeri tjetrin në lidhje me të, Allahu e nëzori në shesh atë që fshihnit ju. Ne ju tham, prekeni të vrarin me një copë të lopës e flijuar. Dhe kështu, Allahu do t'i ngjallë të vdekurit dhe do t'ju tregoj mrekullitë veta që ju të kuptoni. Por pas kësaj, zemra tuaja u forcuan e u bën siguri, madje edhe më të forta. Në të vërtet, ka gur nga të cilët burojnë lumenj, ka të atil që qahen e nga të cilët rjedh uj, madje ka edhe syresh që rëzohen nga frika e Allahut. Allahu nuk është i pavëmendshëm ndaj veprimeve tuaja. Vërtet shpresoni ju besimtar se ata hebrejt do t'ju besonin ju, ndërkohë që disa prej tyre i dëgjonin fjalët e Allahut dhe pasi i kuptonin, me vetëdije i shtrembëronin ato. Kur takohen me besimtarët, ata thonë, ne besojmë, e kur ngelin vetëm me njëri tjetrin, ata thonë, a u tregoni atyre atë që u a ka shpalur Allahu në Teurat për ta përdorur si argument kundër jush te Zoti juaj? A nuk pëmendoni? A nuk e din ata se Allahu di çfarë fshehin dhe çfarë shpallin? Disa prej atyre janë analfabet. Nuk e njohin librin, përveç disa trillimeve dhe flasin vetëm me hamendje. Mjera ta, që me duart e tyre shkruajnë librin, e pastaj thonë, kjo është prej Allahut, që për këtë të kendo një dobi të vogël materiale. Mjera ta, për çfarë kanë shkruar me duart e tyre, dhe mjera ta, për çfarë kanë fituar. Ata thonë, zjarri do të na prek vetëm ca ditë të numëruara. Thua ju, o Muhammed, a keni marë për këtë ndonjë zotim prej Allahut, kështu që ai nuk do të shkel kur zotimin e vetë dhe do t'ju dënoj pak? Apo po shpifni kundër Allahut gjëra që nuk i dini? Nuk është kështu si thoni ju. Ata që bëjnë vepra të këqija dhe mbulohen nga fajet e veta, do të jenë banor të zjarrit të xhehenemit, ku do të qëndrojnë përgjithmonë. Kurse ata që besojnë e bëjnë vepra të mira, do të jenë banor të xhenetit, ku do të qëndrojnë përgjithmonë. Kujtoni kur ne morëm besën tuaj, o bijtë e Izraelit, se do të adhuroni vetëm Allahun, do të silleni mirë me prindrit, të afërmit, jetimët dhe të varfrit, do të thoni fjalë të mira njerëzve, do të falni namazin e do të jepni zekatin. Mirë po më pas, ju ja kthyet shpinën beslidhjes
përveç një pakice prej jush, duke ju shmangur edhe tani. Dhe kujtoni kur nga ju morën besën që të mos derdhni gjakun e njëri tjetrit dhe që të mos e dëboni njëri tjetrin nga banesa tuaja. Ju e pranuat këtë dhe dollët dëshmitar. Mirpo, ja tek jeni, duke vrar farefisin tuaj, duke i dëbuar disa syresh nga shtëpite veta dhe duke ndimuar njëri tjetrin kundër tyre, fajsisht dhe armiqësisht. Dhe, kur ju vinë të robëruar, ju i shpëtoni nga robëria me të holla, ndërko që me marveshje e keni të ndaluar të dëboni. Mos val, një pjesë të librit, Teuratit, e besoni, kurse pjesën tjetër e mohoni. Cili do prej jush që vepron kështu, do të ndëshkohet në poshtërim në këtë jetë, ndërsa në ditën e kiametit do të dërgohet në dënimin më të ashpër. Allahu nuk është i pavëmendshëm ndaj veprimeve tuaja. Këta janë ata që jetën e kësaj bote e kanë blerë me jetën e ardhshme. Atyre nuk do t'u lehtësohet dënimi dhe askush nuk do t'u vi në ndihmë. Ne i dha Musait librin dhe pasti quam të dërguarit njërin pas tjetrit. Ne i dha Misait të birit të Merjemes mrekulli të qarta dhe e mbështetëm atë me shpirtin e shenjtërisë Gjebrailin alejhiselam. Sa herë që ndonjë i dërguar ju sillte atë që nuk ju pëlqente, ju kapardiseshit. Prandaj disa i quajtët gënjeshtar e disa i vrat. Ata thonë: zemrat tona janë të vulosura. Jo, s'është ashtu. Por ata i ka mallkuar Allahu për shkak të mohimit të tyre, prandaj shumë pak prej tyre besojnë. Dhe kur një libër që vërteton të shkrimet e tyre u erdhi atyre nga Allahu, ndonëse përpara luteshin për ndihmë kundër jo besimtarve. Pra, kur u erdhi ajo që e dinin se është e vërtet, ata e mohuan atë. Prandaj mallkimi i Allahut qoftë mbi mohuesit. Ata e shiten veten keq kur nuk besuan në atë që shpalli Allahu, nga zilia se Allahu ja zbret shpalljen kujt dëshiroj nga robët e vet, dhe kështu tërhoqën mbi vete zemrim për mbi zemrim. Sigurisht që mohuesit i pret një dënim poshtrues. Kur atyre u thuhet: besoni në atë që ka shpallur Allahu, ata përgjigjen: ne besojmë në atë që na është shpallur neve, duke mos besuar në atë që është zbritur më pas, ndonse ajo është e vërteta që pohon shkrimet e tyre. Thuaju atyre: nëse ishit besimtar, përse i vrat profetët e Allahut atëhere kur ju erdhën? Musaj ju solli shenjat të qarta, por gjatë mungesës së tij ju adhuruat viçin si Zot, prandaj u bët fajtor të mëdhenj. Kur morëm besën tuaj dhe ngritëm mbi ju malin e Turit, tham: merreni seriozisht atë që ju kemi dhënë dhe dëgjoni. Ju that: ne dëgjuam, por kundërshtojmë. Për shkak të mohimit, atyre u ishte rënjosur në zemra dashuria dhe adhurimi për viçin. Thua ju: nëse jeni vërtet besimtar, sa gjë të keqe po ju urdhërua ka besimi juaj. Thua ju: nëse shtëpia e jetës së përtejme, xheneti, tek Allahu është vetëm për ju,
e jo për njerëzit e tjerë. Atëhere, kërkoni vdekjen, nëse ajo që thoni është e vërtet. Por, ata kurrësi nuk e dëshirojnë vdekjen për shkak të këqijave që kanë bërë. Allahu i njeh mirë keqbërësit. Dhe vërtet, do t'i gjesh ata më lakmues për të jetuar se sa njerëzit e tjerë, madje edhe se paganët, se cili nga ata dëshiron të jetoj 1000 vjet, por edhe nëse jeton aq, nuk do të mund t'i ik dënimit. Allahu i sheh punët e tyre të këqija. Thuaju, o Muhammed, atyre që janë armiq të Gjebrailit, se ai e ka zbritur Kur'anin në zemrën tënde me lejen e Allahut, si vërtetues të librave të shenjtë të mëparshëm dhe si udhërrëfyes e lajm të mirë për besimtarët. Kush është armik i Allahut, i engjëve të tij, i të dërguarve të tij, i Gjebrailit dhe Mikailit, ta di se Allahu është armik i jo besimtarve. Ne të kemi zbritur ty shpallje e shenja të qarta, të cilave vetëm njerëzit e këqij nuk duan të besojnë. A thua çdo herë që japin ndonjë premtim, disa prej tyre e flakin teja të? Jo, por shumica e tyre nuk besojnë. Tani që atyre u erdhi një i dërguar nga Allahu, vërtetuesi shkrimeve që kanë me vete, një grup prej atyre, të cilve ju dhanë shkrimet, e hodhën pas shpine librin e Allahut, gjoja se nuk dinin gjë për atë. Dhe shkuan pas shpifjeve që bënin djajt kundër mbretërisë së Sulejmanit. E Sulejmani nuk ishte mohues, por djajt ishin mohues. Ata u mësonin njerëzve magjin dhe dijenin që u ishte dërguar dy engjëve në Babiloni, Harutit e Marutit. Këta engjëj nuk i mësonin dokuj magji pa i thënë: ne jemi dërguar për t'ju vënë në provë, andaj ti mos u bëj mohues duke mësuar apo ushtruar magjin. Dhe njerëzit mësuan nga këta të dy se si t'i ndajnë bashkëshortët. Por magjistarët nuk mund t'i bëjnë dëm askujt pa lejen e Allahut. E megjithatë, njerëzit mësojnë ato gjëra që i dëmtojnë e nuk u bëjnë dobi. Në të vërtet, ata e dinin se ai që e përvetësonte këtë mjeshtri nuk do të kishte kur farë të mire në jetën tjetër. E sa e keqe është ajo për të cilën shiten shpirtrat e veta. Ah, sikur ta dinin ata. Sikur ata të besonin dhe të ruheshin nga gjunahet, shpërblimi i Allahut do të ishte më i mirë. Ah, sikur ta dinin ata. O besimtar, mos thoni rajna, por thoni undhurna. Na shiko dhe dëgjoni. Për mohuesit ka dënim pikëllues. Ata që mohojnë, si ithtarët e librit, ashtu edhe paganët, nuk dëshirojnë që t'ju zbres ndonjë e mirë nga Zoti juaj. Por Allahu i adhuron mëshirën e vet kujt doj. Allahu zotron mirësitë madhe. Për çdo varg Kurani që ne e shfuqizojmë apo që e bëjmë të harrohet, ne sjellim ndonjë tjetër më të mirë ose të ngjashëm me të. A nuk e di ti se Allahu është i fuqishëm për të bërë çdo gjë? A nuk e di ti se vetëm Allahut i përket sundimi i qijeve dhe i tokës? Përveç Allahut, ju nuk jeni tjetër mbrojtës e as ndihmës. A mos doni të pyesni të dërguarin tuaj, ashtu si që pyet Musaj më parë? Cili do që e ndron besimin me mohim, pa dyshim që e ka humbur rrugën e drejtë.
Shumë nga ithtarët e librit, prej zilis që kanë vete, dëshirojnë që t'ju kthejnë nga besimi në mos besim, tani që e vërteta është e qartë për ata. Por ju, falini ata dhe lërini derisa të arrijë urdhëri i Allahut. Vërtet, Allahu është i fuqishëm për çdo gjë. Faleni namazin dhe jepeni zekatin. Çfarëdo të mirë që të bëni për shpirtin tuaj, do ta gjeni tek Allahu. Në të vërtetë, ai sheh mirë gjithçka që bëni. Ata thonë: askush nuk do të hyjë në xhenet përveç hebrejve ose të krishterëve. Këto janë dëshirat e tyre boshe. Thuaj ju, o Muhammed, nëse është e vërtet ajo që thoni, atëhere, sillni provën tuaj. Vërtet, ata që i përulen Allahut dhe bëjnë vepra të mira, do ta kenë shpërblimin te Zoti i tyre. Nuk do të friksohen e as do të pikëllohen. Hebrejt thonë: të krishterët nuk kanë kurfar udhërrëfimi ku të mbështeten. Edhe të krishterët thonë: hebrejt nuk kanë kurfar udhërrëfimi ku të mbështeten. Ndërkohë, të dyja palët lexojnë të njëjtin libër. Po kështu, edhe ata që nuk dinë thonë të njëjtat fjalë. Allahu do t'i gjykoj kundër shtitë tyre në ditën e kiametit. Kush është më fajtor se ai që pengon të përmendet në për xhamit e Allahut emri i tij dhe përpiqet për shkatërimin e tyre? Ata nuk duhet të hyjnë në to përveç se të frikësuar. Për ata në këtë jetë ka poshtërim, kurse në jetën tjetër dënim të madh. Të Allahut janë lindja dhe perëndimi. Pra, nga do që të ktheheni, është fytyra, ana e Allahut. Vërtet, Allahu është gjithë përfshirës dhe i gjithë dijshëm. Ata thonë: Allahu ka bërë një fëmijë. I lavdishëm dhe i lartësuar qoftë ai. Përkundrazi, ati i përket çdo gjë që gjendet në qiej e në tokë, dhe ati i nënshtrohet gjithçka. Ai është krijuesi i qiejve dhe i tokës, pa shembull të mëparshëm, dhe kur vendos për diçka, vetëm thot për të: bëhu, dhe ajo bëhet. Kurse të paditurit thonë: përse Allahu nuk flet me ne, ose së paku të na sillte ndonjë shenjë? Njësoj thonin edhe ata para tyre. Zemrat e tyre i përngjajnë njëra tjetrës. Ndërkohë, ne ua kemi treguar qartë shenjat tona atyre që besojnë bindshëm. Një mend, ne të kemi dërguar ty, Muhammed, si sjellës të lajmit të mirë dhe paralajmërues. Ti nuk do të pyetesh për banorët e zjarrit flagërues. As hebrejt, as të krishterët nuk do të jenë të kënaqur me ty derisa të pranosh besimin e tyre. Thuaj ju: vetëm udhërrëfimi i Allahut është i drejtë. E në qoftë se pas dituris që të ka zbritur, ti ndjek dëshirën e atyre, atëhere askush nuk do të të ndimonte apo mbronte nga dënimi i Allahut. Ata që u kemi dhënë librin dhe e lexojnë ashtu si që është shpalur, ata besojnë vërtet në të, kurse ata që nuk besojnë në të, pa dyshim janë të humbur. O bijt e Izraelit, kujtoni të mirat që ju dhash dhe që ju ngrita mbi gjithë njerëzit e tjerë të asaj kohe.
friksojuni ditës kur askush nuk do të mund të bëj asgjë për askënd dhe kur prej askujt nuk do të pranohet as ndërmjetësim, as shpërbles dhe as që do të ndimoheni. Kur Allahu e provoi Ibrahimin me disa urdhërime, të cilat ai plotësoi, Allahu i tha: Unë do të të bëj ty imam prijes të njerëzve. Po pasardhësit e mi, pyeti ai. Allahu tha: Premtimi im nuk i përfshin të padrejtët. Kujtoni kur ne e bëm Qaben vend grumbullimi dhe sigurie për njerëzit, duke thënë: Bëjeni vendin e Ibrahimit si vend faljeje. Ne i urdhëruam Ibrahimin dhe Ismailin: Pastrojeni shtëpinë time, Qaben, për ata që e vizitojnë, që rrinë aty për adhurim dhe që falen duke u përkulur dhe për ulur. Kur Ibrahimi u lut: Zoti im, bëje këtë vend qytet të sigurt dhe furnizoj me provime banoret e ti, ata që besojnë në Allahun dhe në jetën tjetër. Allahu tha: Atë që nuk beson, për pak kohë do ta bëj që të kënaqet e pastaj do ta hedh në dënimin e zjarrit. E sa vendbanimi keq që është ai. Kur Ibrahimi dhe Ismaili ngritën themelet e Qabes, u lutën: O Zoti ynë, pranoje prej nesh këtë vepër. Me të vërtet, ti je ai që dëgjon dhe di gjithçka. O Zoti ynë, na bëj të përulur ndaj teje. Bëj që edhe pasardhësit tanë të jenë të përulur ndaj teje. Tregon arritet e haxhit dhe pranoje pendimin ton, se pa dyshim, ti je pranuesi i pendimit, mëshirë ploti. O Zoti ynë, dërgo tek ata një të dërguar nga gjiri i tyre, që t'u lexoj shpalljet e tua, t'ua mësoj librin dhe urtësin, rregullat e fes, e t'i pastroj nga gjunahet. Vërtet, ti je i plotfuqishmi dhe i urti. Fes se Ibrahimit i shmanget vetëm ai që e nënshmon vetveten. Ne e zgjodhëm atë në këtë botë, kurse në botën tjetër ai do të jetë ndër të mirët. Kur Zoti i tij i tha: Përulu, ai u përgjigj: Ju përula Zoti të gjithësisë. Ibrahimi u dha këtë porosi fëmijëve të tij, po ashtu edhe Jakubi. O bitemi, padyshim Allahu ka zgjedhur për ju fenë e vërtet. Prandaj, mos vdisni ndryshe, veç se duke qenë musliman të nënshtruar ndaj atij. A ishit ju të pranishëm kur Jakubit ju afrua vdekja dhe i pyeti të bijt: Çfar do të adhuroni pas meje? Ata u përgjigjen: Ne do të adhurojmë Zotin tënd, që është edhe Zoti i etërve të tu, Ibrahimit, Ismailit dhe Isakut, një Zot të vetëm. Ne ati i nënshtrohemi. Ata njerëz tashmë kanë kaluar. Ata do të kenë çfarë kanë merituar, dhe ju do të keni atë që meritoni, e nuk do të pyeteni për veprat e tyre. Ata thonë: Bëhuni hebrenj ose të krishter, që të jeni në rrugë të drejtë. Thua ju: Në asnjë mënyrë, ne jemi të fesë pastër të Ibrahimit, i cili nuk ka qenë idhujtar. Thoni: Ne besojmë në Allahun, në atë që na është shpalur neve, Kuranin, në atë që i është shpalur Ibrahimit, Ismailit, Ishakut, Jakubit dhe Esbatve, 12 bijve të Jakubit,
në atë që i është dhënë Musait e Isait, dhe në atë që u është dhënë profetëve nga Zoti i tyre. Ne nuk bëjmë kur farë dalimi midis tyre, dhe vetëm Allahut i përulemi. Nëse ata besojnë në atë që besoni edhe ju, atëherë janë në rrugën e drejt. E nëse ja kthejnë shpinën asaj, atëherë sigurisht që do të përçahen. Por Allahu të mjafton ty, Muhammed, si mbrojtës kundër atyre. Ai i dëgjon dhe i di të gjitha. Thoni, kjo fe është ngjyra që na ka dhënë Allahu. S'ka ngjyrë më të bukur se ajo që jep Allahu. Ne vetëm atë adhurojmë. Thuaj, a mos doni të haheni me ne për Allahun, kur ai është Zoti ynë dhe Zoti juaj? Ne jemi përgjegjës për veprat tona, kurse ju për tuajat. Ne vetëm atij i përkushtohemi. Apo thoni se Ibrahimi, Ismaili, Isaku, Jakubi dhe Esbatët kanë qenë shifut me fe ose të krishterë? Thuaj ju, a i dini më mirë ju, apo Allahu? Kush është më keqëbërës se a i që fsheh të vërtetën e ardhur prej Allahut? Por Allahu nuk është i pavëmendshëm ndaj veprave që punoni ju. Ata njerëz tashmë kanë kaluar. Ata do të kenë çfarë kanë merituar, dhe ju do të keni atë që meritoni e nuk do të pyeteni për veprat e tyre. Disa mendjelehtë nga ithtarët e librit do të thonë: "Çi ktheu ata prej kiblës së tyre?" Thuaj ju: "Të Allahut janë lindja dhe perëndimi. Ai udhëzon këtë dojë në rrugën e drejtë." Kështu, ne ju kemi bërë një bashkësi të drejtë që të bëheni dëshmitar për mbi njerëzit dhe që i dërguari të jetë dëshmitar për mbi ju. Ne nuk e kemi bërë kthimin tënd nga qabeja, o Muhammed, për tjetër arsye, por vetëm për t'i dalluar ata që i shkojnë pas të dërguarit, nga ata që kthehen nga thembrat që tërhiqen nga besimi tek ai. Kjo provë ka qenë rënd për njerëzit, por jo për ata që Allahu i ka udhëzuar. Dijeni se Allahu nuk u ahumb besimin tuaj, do me thënë namazin që keni falur nga Kudsi. Në të vërtet, Allahu është përdëlimtar dhe i mëshirshëm me njerëzit. Ne të pam ty, Muhammed, që vazhdimisht drejtoje shikimin nga qielli. Mirë pra, ne do të të kthejmë ty nga kibla që të kënaq ty. Prandaj, ktheje fytyrën tënde nga xhamia e shenjtë, qabeja, dhe kudo që të gjendeni, ktheje fytyrën tuaj nga ajo anë. Pa dyshim, ata që u është dhënë libri Teurati, e din se drejtimi nga qabeja është e vërteta prej Zotit të tyre. Allahu nuk është i pakujdesshëm ndaj punëve që ata bëjnë. Edhe sikur t'u sillje të gjitha provat atyre që u është dhënë libri, ata prap se prap nuk do t'a pranonin kiblën tënde, por edhe ti nuk do t'a pranosh kiblën e tyre, dhe askush nga ata nuk do të pranonte kiblën e njëri tjetrit. E nëse ti, pasi të është zbritur dituria, do të ndihje dëshirat e tyre, atëherë, pa dyshim që do të ishe një nga keqbërësit. Ata që u kemi dhënë librin, e njohin atë profetin, alejselam, ashtu si që njohin bijtë e tyre, por disa prej tyre e fshehin të vërtetën, duke e ditur mirë. E vërteta është prej Zotit tënd, pra kurse si mos u bëj nga ata që dyshojnë.
Çdo kush ka një drejtim nga i cili kthehet. Pra, bëni gard me njëri tjetrin për punë të mira. Kudo që të gjendeni, Allahu do t'ju mbledhë të gjithëve. Ai është i fuqishëm për çdo gjë. Nga cili do vend që të dalësh, ktheje fytyrën nga xhamia e shenjit. Kjo është e vërteta që vjen nga Zoti yt. Allahu nuk është i pakujdesshëm ndaj veprave që ju bëni. Nga cili do vend që të dalësh, ktheje fytyrën nga xhamia e shenjit. Kudo që të ndodheni, ktheni fytyrën tuaja nga ajo anë që njerëzia të mos ketë ç'të thotë kundër jush, përveç keqbërësve. Por atyre mos ju friksoni. Friksohuni vetëm prej meje, që të plotësoj mirësinë time ndaj jush dhe që ju të shkoni në udhë të drejtë. Po kështu, për të plotësuar mirësinë time ndaj jush, ju kam sjell një të dërguar nga mesi juaj, i cili ju lexon shpalljet tona, ju pastron nga gjunahet, ju mëson librin, Kur'anin e urtësinë, rregullat e fesë, dhe ju mëson ato gjëra që nuk i keni ditur. Prandaj, më kujtoni mua me namaz e lutje, që unë t'ju kujtoj me shpërblime dhe falenderomëni mua duke mu bindur, e mos i mohoni dhuntit e mia me mos bindje. O besimtar, kërkoni ndihmë për veten në përmjet durimit dhe namazit. Në të vërtet, Allahu është me të duruarit. Dhe mos thoni për ata që vriten në rrugën e Allahut se janë të vdekur. Jo, ata janë të gjallë, ndonë se ju nuk e ndjeni. Sigurisht që ne do t'ju provojmë me frikë dhe uri, me dëmtim të pasurisë, të njerëzve dhe të të lashtave. Prandaj, përgëzoi të duruarit, të cilët kur i godet ndonjë fatkeqësi, thonë: të Allahut jemi dhe vetëm tek ai do të kthehemi. Ata do të shpërblehen me bekim dhe mëshirë nga Zoti i tyre. Ata janë në rrugën e drejtë. Kodrinat Safa dhe Merva në Mekë janë pjesë e simboleve të Allahut. Prandaj, ai që viziton Kaben për haxh ose për umre, s'ka kur farë gjunahu nëse sillet mes tyre. Kush bën vepra të mira vullnetare, ta di se Allahu është një mend falendërues dhe i gjithdijshëm. Me të vërtet, ata që fshehin shpalljet tona të qarta, pasi ua kemi shpjeguar njerëzve në libër, Teurat, do të mallkohen nga Allahu dhe do të mallkohen nga ata engjëj e njerëz që janë ngarkuar të mallkojnë. Mirpo atyre që pendohen, përmirësohen dhe tregojnë atë që kishin fshehur, unë u apranoj pendimin, sepse unë jam pranuesi i pendimeve dhe mëshirë ploti. Ata që nuk besojnë dhe vdesin duke qenë jo besimtar, do të mallkohen nga Allahu, engjëjt dhe të gjithë njerëzit. Ata do të jenë gjithmonë të mallkuar, nuk do t'u lehtësohet dënimi dhe nuk do t'u jepet afat. Zoti juaj është një Zot i vetëm. S'ka Zot tjetër të denjë për adhurim përveç atij, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Me të vërtet, në krijimin e qijeve dhe të tokës, në këmbimin e natës me ditën, në anijet që lundrojnë në përdet për të sjell dobi njerëzve, në ujin që Allahu zbret prej qiellit, duke ngjallur përmes tij tokën e vdekur dhe duke shpërndar gjithfar gjallesash, në lëvizjen e erërave dhe në rret që qëndrojnë midis qiellit e tokës
Pra, në të gjitha këto, sigurisht që ka shenja për njerëzit me intelekt. E megjithatë, disa njerëz zgjedhin për të adhuruar në vend të Allahut zotat të tjerë, duke i konsideruar si të barabartë me atë dhe duke i dashur siç duhet Allahu. Por ata që besojnë e duan shumë më tepër Allahun se sa që duan idhujtarët, idhujt e tyre. Sikur keqbërësit të shihnin që tani çastin kur do të përballen me ndëshkimin, do ta kuptonin se e tër fuqia i përket Allahut dhe se dënimi i tij është fort i ashpër. Sikur ta shihnin çastin kur të adhuruarit do t'i braktisnin adhuruesit e tyre, kur të gjithë do të shohin dënimin e midis tyre, do të këputet çdo lidhje. Atëherë adhuruesi do të thonë: ah, sikur të ktheheshim edhe një herë në jetën e tokës e t'i braktisnim ata ashtu siç na braktisën ne. Kështu Allahu do t'u atregoj veprat e tyre si burim hidhërimi për ta, dhe ata s'kan për të dal kur nga zjarri. O njerëz, ushqehuni me të gjitha ato gjëra të lejuara e të mira që gjenden në tokë, dhe mos ndiqni gjurmët e djallit, sepse ai është një mend armiku juaj i hapur. Ai ju nxit vetëm në të këqija, në vepra të turpshme, dhe të flisni për Allahun gjëra që nuk i dini. Kur atyre u thuhet: ndiqni atë që ka shpallur Allahu, ata përgjigjen: jo, ne do të ndjekim atë udhë në të cilën i kemi gjetur të parët tanë. Vallë, edhe atëherë kur të parët e tyre nuk kuptonin gjë e nuk ishin të udhëzuar? Mohuesit i shëmbëllejnë kafshëve, të cilat kur i thërret dikush, dëgjojnë vetëm thirrje e zë, por s'kuptojnë asgjë. Ata janë të shurdhër, memec dhe të verbër, e nuk kuptojnë asgjë. O besimtar, hani nga ushqimet e lejuara që ju kemi dhënë, dhe nëse jeni adhurues të Allahut, falenderojeni atë. Me të vërtet, Allahu ju ka ndaluar të hani kafshën e ngordhur, gjakun e derdhur, mishin e derrit dhe mishin që nuk është therur në emër të Allahut. Por kushdo që detyrohet nga nevoja të hajë ndonjë gjë prej këtyre, pa dashur të bëjë gjuna dhe pa e kaluar kufirin, nuk do të fajsohet. Vërtet Allahu është falës i madh dhe mëshirë plot. Pa dyshim, ata që fshehin çfarë ka shpallur Allahu në libër dhe e këmbejnë atë me diçka tjetër të pavlerë, do të gëlltisin në barkun e tyre vetëm zjarr. Në ditën e kiametit Allahu nuk do t'u flasë atyre, nuk do t'i pastroj nga gjunahet dhe do t'u jap dënim të dhëmshëm. Ata e kanë këmbyer rrugën e drejtë me humbjen dhe faljen e Zotit me dënimin e tij. Po sa të durueshëm do të jenë në zjarr. Kjo është kështu, sepse Allahu e ka zbritur librin me të vërtetën. Sigurisht, ata që nuk pajtohen rreth ti janë të përçarë dhe largë së vërtetës. Mirësia nuk është të kthyerit e fytyrës suaj nga lindja dhe perëndimi, por mirësia është cilësi e atij që beson Allahun, ditën e fundit, engjëjt, librin dhe profetët, e ati që me vullnet jep nga pasuria e vetë për të afërmit, jetimët, të varfrit, udhëtarët e mbetur rrugës,
lypsit dhe për lirimin e të robëruarve. E ati që fal namazin dhe e jep zeqatin, dhe e atyre që i plotësojnë premtimet kur marrin përsipër diçka. E atyre që durojnë në kohë skamjeje, sëmundjeje dhe lufte. Këta janë besimtarët e vërtet, dhe këta janë ata që e kanë frikë Allahun. O besimtar, është caktuar për ju kisasi për vrasje. I liri për të lirin, sklavi për sklavin, dhe femra për femrën. Ai vrasës që falet nga farefisi i të vrarit, duhet të sillet njerëzishëm dhe le të zbatoj dëmshpërblimin me të mirë. Kjo falje është një lehtësi dhe mëshirë nga ana e Zotit. E kushdo që pas kësaj faljes e ka përcen kufirin, do të marrë një dënim të dhëmshëm. Në ligjin e barazis, në ndëshkim, ka siguri për jetën tuaj, o mendar, në mënyrë që ju të përmbaheni. Ju është urdhëruar që nëse ndonjërit prej jush i afrohet vdekja dhe ka pasuri për të lënë pas, atëhere të lërë testamentin në mënyrë të drejt për prindrit dhe farefisin. Ky është detyrim për besimtarët e devotshëm. Kush e ndryshon testamentin pasi e ka dëgjuar, ta di se gjunahu është i rëndë për ata që e ndryshojnë. Sigurisht që Allahu i dëgjon dhe i di të gjitha. Kush i trembet ndonjë gabimi apo padrejtësie nga ana e lënësit të testamentit dhe e ndreq atë, ta di se nuk bën gjunah. Vërtet Allahu është falës i madh dhe mëshirë plot. O besimtar, ju është urdhëruar agjërimi, ashtu si u ishte urdhëruar atyre para jush, që të mund të ruheni nga të këqijat. Agjërimi zgjatë disa ditë, por nëse ndonjëri prej jush është i sëmur ose duke udhëtuar, le të agjëroj aq ditë sa i ka prishur në ditët e tjera pas. Ata që kanë vështirësi për të agjëruar, duhet të ushqejnë si shpagim nga një të varfër për çdo ditë agjërimi. E nëse ndonjëri jep më shumë se kaq, kjo është edhe më mirë për të. Por agjërimi juaj është më i dobishëm në qoftë se e dini. Muaj i Ramazanit është ai në të cilin ka zbritur Kurani, që është udhërrëfyes për njerëzit, plot me shenja të qarta për rrugën e drejtë dhe dallues i së mirës nga e keqja. Pra, kushdo nga ju që dëshmon këtë muaj, le të agjëroj. Sa i përket atij që është i sëmur ose gjendet në udhëtim e sipër, le të agjëroj më vonë, aq ditë sa nuk i ka agjëruar. Allahu dëshiron që t'ju a lehtësoj dhe jo që t'ju a vështirësoj. Ai dëshiron që të plotësoni numrin e ditëve të agjërimit dhe që ta madhëroni Allahun në fund të agjërimit, për shkak se ju ka drejtuar në rrugë të drejtë e që ta falenderoni atë. Kur robërit e mi besimtar të pyesin për mua, thua ju se unë jam afër. I përgjigjem lutjeve të lutësit kur ai më lutet mua. Prandaj, leti përgjigjen thirrjes ime dhe letë më besojnë mua për të qenë në rrugë të drejtë. Tani është lejuar për ju që gjatë netëve të agjërimit të shkoni me bashkëshortet tuaja. Ato janë petk për ju, e ju jeni petk për ato. Allahu e di mirë se ju e keni mashtruar veten duke shkuar me gratë para se të zbriste lejimi, por Allahu e ka pranuar pendimin tuaj dhe ju a ka falur gabimin. Prandaj, ju lejohet bashkimi me bashkëshortet tuaja dhe tani kërkoni atë që ka caktuar Allahu për ju dhe hani e pini, derisa të dallohet fija e bardhë, bardhësia e agimit, nga fija e zezë, errësira e natës. Pastaj,
plotësojeni agjërimin derisa të bjerë mbrëmja. Mos ju afroni atyre bashkëshorteve gjatë kohës kur mbylleni për adhurim në xhami. Këta janë kufijtë e Allahut, prandaj mos ju afroni atyre. Kështu pra, Allahu u a shpjegon njerëzve urdhëresat e veta, që ata të ruhen nga të këqijat. Mos ja merrni pasurin njëri tjetrit pa drejtësisht, dhe mos u bëni mitëdhënës të gjykatësit për t'u apërvetësuar në mënyrë të paligjshme dhe me vetëdije njerëzve një pjesë të mallit. Të pyesin ty, o Muhammed, për hënat e reja, thua ju. Ato janë për njerëzit shenja përcaktuese të kohës dhe të haxhilëkut. Nuk është mirësi të hysh në shtëpi nga dera e pasme, siç bënin paganët para islamit. Por mirësia qëndron në të ruajturit nga të këqijat. Hyni në shtëpi nga dyert e tyre dhe kijeni frik Allahun në mënyrë që të shpëtoni. Luftoni në rrugën e Allahut ndaj atyre që luftojnë kundër jush, por mos e kaloni kufirin, se Allahu nuk i do ata që e kalojnë kufirin. Vritini ata kudo që t'i gjeni dhe dëbojini prej vendeve ashtu si që dëbuan ata ju. Mos besimi është më i rëndë se vrasja. Mos luftoni me ata pranë xhamisë shenjtë, Qabes, përveç rastit kur ata ju sulmojnë aty brenda. E nëse ata luftojnë me ju aty, atëhere, vritini ata. I këtill duhet të jetë ndëshkimi për jo besimtarët. Por, në qoftë se ata heqin dorë, atëhere Allahu është vërtet falës dhe mëshirë plot. Luftojini ata derisa të zhduket mos besimi dhe derisa të mbretëroj besimi vetëm për Allahun. Por në qoftë se ata heqin dorë nga lufta kundër jush, atëhere s'ka armiqësi, përveç se kundër keqbërësve. Shkelja e muajt të shenjtë do të shpaguhet me shkelje të muajt të shenjtë, por dhe shkelja e të shenjtave do të ndëshkohet në të njëjtën mënyrë. Pra, kushdo që ju sulmon, edhe ju keni të drejtë ta sulmoni atë, ashtu si që sulmoj ju. Friksojuni Allahut dhe dijeni se Allahu është me ata që ruhen nga të këqijat. Shpenzojeni pasurin në rrugën e Allahut dhe mos e çoni veten tuaj në shkatërim, por bëni të mira. Allahu me të vërtet i do bamirësit. Kryeni haxhin dhe umren për hir të Allahut. Nëse në këtë rrugë pengoheni, atëhere therrni kurban sipas mundësisë dhe mos i ruani kokat tuaja derisa të arrijë kurbani në vend. Cili do prej jush që është i sëmur ose që ka ndonjë plagë në kokë dhe si i till nuk mund ta ruaj kokën, le ta zëvendësoj me agjërim, lëmosh ose kurban. Kur të jeni të sigurt nga armiqt, ai që prej jush kryen umren deri në haxh, le të therë kurban, si pas mundësis, ndërsa ai që nuk ka mundësi, është i detyruar të agjeroj 3 ditë në haxh dhe 7 ditë pas këthimit nga haxhi. Këto janë 10 ditë të plota. Kjo është për ata që nuk banojnë në Mekë. Ta keni frikë Allahun dhe dijeni se ai dënon ashpër. Koha e haxhilëkut është në muaj të caktuar. Kush vendos të kryej haxhilëkun, le të largohet nga marrëdhëniet me gruan, grindjet dhe sharjet. Ndërkaq, çdo vepër të mirë që bëni, Allahu e di. Pajisuni me gjërat që ju nevojiten për rrugë dhe dijeni se pajisja më e mirë është devotshmëria. Prandaj, kini frikë prej meje, o njerëz të mençur. Nuk është gjuna të kërkoni nga Zoti juaj ndonjë të mirë. E kur të ktheheni nga Arafati, përmendni Allahun në vendet e shenjta.
përmendni atë që ju ka udhëzuar në rrugën e drejt, sepse ju më parë ishit të humbur. Mandej, kthehuni siç kthehen të gjithë të tjerët dhe kërkoni ndjesë prej Allahut, se Allahu është falës i madh dhe mëshirë plot. Pasi t'i kryeni ritet e haxhillëkut, përmendni Allahun ashtu siç i kujtoni prindrit tuaj, madje edhe më tepër. Disa njerëz thonë: Zoti ynë, jep na të mira në këtë botë. Por për këta, s'ka asnjë të mirë në botën tjetër. Por ka edhe të tjerë që thonë: Zoti ynë, na jep të mira në këtë botë. Na jep të mira në botën tjetër dhe na ruaj nga dënimi i zjarrit të xhehenemit. Këtyre do t'u jepet shpërblim për atë që kanë bërë. Allahu është i shpejt në llogari. Dhe madhëroni Allahun në tre ditët e caktuara të teshrikut. Por edhe ata që nguten dhe rrin vetëm dy ditë në Mina nuk bën gjuna. Nuk bën gjuna as ai që rri më shumë, nëse i friksohet vërtet Allahut. Ta keni frikë Allahun e ta dini mirë se vetëm tek ai do të tuboheni. Ka ndonjë njeri hipokrit, fjalët e të cilit në jetën e kësaj bote ta bëjnë qefin dhe që betohet në Allahun për atë që mban në zemër, por që në të vërtet është kundërshtari yt më i betuar. E kur largohet, përpiqet të bëjë të këqija në tokë, duke shkatëruar të mbjellat dhe bagëtin. Por Allahu nuk e do shkatërimin. Kur atij i thuhet: Kije frikë Allahun, ai mburret dhe bën më shumë të këqija. Atij i mjafton xhehenemi. E sa vend banimi keq është ai vend. Ka njerëz që e flijojnë veten për të fituar pëlqimin e Allahut. Allahu është shumë i mëshirshëm me robët e vet. O besimtar, pranojeni Islamin me të gjitha rregullat e tij dhe mos shkoni gjurmëve të djallit, se ai është armiku juaj i përbetuar. E nëse i shmangeni së drejtës pasi ju kanë ardhur prova të qarta, atëherë dijeni se Allahu është i plot fuqishëm dhe i urtë. E çpresin tjetër ata që t'u vi Allahu përmes hijeve të reve bashkë me engjëjt? Atëherë merr fund puna. Tek Allahu kthehen të gjitha punët. Pyeti bijt e Izraelit: Sa shenjë të qarta u kemi dërguar ne atyre? Ata që mohojnë të mirat e Allahut pasi u janë dërguar, do të dënohen. Vërtet, Allahu është i rrept në ndëshkim. Ata që nuk besojnë janë të joshur nga jeta e kësaj bote, prandaj tallen me besimtarët. Por njerëzit që i friksohen Allahut do të jenë mbi ata në ditën e kiametit. Allahu begaton pa kufi këtë doj. Dikur, të gjithë njerëzit përbënin një bashkësi të vetme. Pastaj Allahu u dërgoj profetët me lajme të mira dhe paralajmërime. Bashkë me ata, a i zbriti edhe librin me të vërtetën për të gjykuar njerëzit në çështjet për të cilat nuk pajtoheshin. Mirpo, njerëzit u grindën midis tyre, pasi u erdhën shenjat e qarta nga zilia që kishin për njeri tjetrin. Atëherë, me vullnetin e vet, Allahu i udhëzoi besimtarët që ta kuptonin të vërtetën lidhur me çështjet për të cilat të tjerët nuk pajtoheshin. Allahu shpije në ujë të drejtë këtë doj. Vërtet, mendoni të hyni në xhenet pa provuar atë që kanë provuar të tjerët para jush?
Ata i goditi mjerimi dhe sëmundjet, dhe aq shumë u trënditën, sa që çdo i dërguar dhe ndjekësit e tij thirrën: kur do të arrijë ndihma e Allahut? Ja, ndihma e Allahut është afër. Të pyesin ty, çfarë të japin si lëmosh? Thuaju: çfarë do bamirësie që bëni? Ajo le t'u takoj prindërve, farefisit, jetimve, të varfërve dhe udhëtarve. Çfarë do të mirë që bëni? Allahu e di atë. Lufta është bërë detyrim për ju, ndonëse e urreni. Por mund ta urreni një gjë, ndërkohë që ajo është e mirë për ju, e mund ta doni një gjë, ndërkohë që ajo është e dëmshme për ju. Allahu di, kurse ju nuk dini. Të pyesin ty për muajin e shenjtë, për luftën në të. Thuaju: luftimi në atë kohë është gjunah i madh, por pengimi i njerëzve prej udhës së Allahut, mohimi i tij, pengimi i njerëzve nga vizita e xhamisë së shenjtë dhe dëbimi i banorëve të saj nga ajo, janë gjunah më i madh tek Allahu. Kurse adhurimi i idhujve është gjunah më i madh se vrasja. Ata vazhdimisht do të luftojnë kundër jush, që të mund t'ju kthejnë nga besimi juaj. Ata që e mohojnë fen dhe vdesin si mohues, veprat e tyre të mira do të humbasin në këtë botë dhe në tjetërën. Ata do të jenë banor të zjarrit, ku do të qëndrojnë përgjithmonë. Vërtet, ata që besuan dhe ata që mërguan e luftuan në rrugë të Allahut. Pikërisht, ata shpresojnë në mëshirën e Allahut. Allahu është fales i madh dhe mëshirë plot. Të pyesin ty për verën dhe kumarin. Thuaju: ato sjellin dëme të mëdha, gjunahe, por edhe dobi për njerëzit. Megjithatë, dëmi i tyre është më i madh se dobija. Të pyesin se çfarë duhet të japin si lëmosh. Thuaju: te prisën. Ja kështu ju a shpjegon Allahu shpalljet e tij, që të mund të mendoni për këtë jetë dhe për jetën tjetër. Të pyesin ty për jetimët, thuaju: tu bëni mirë atyre është vepër e bukur. Nëse jetoni bashkë me ata, dijeni se janë vëllezërit tuaj. Allahu di ta dalloj keqbërësin prej mirëbërësit. Sikur të donte Allahu, do t'ju detyronte me punë të vështira. Vërtet, Allahu është i plotfuqishëm dhe i urt. Mos u martoni me paganet, gjersa të bëhen besimtare. Sklavja besimtare është më e mirë se pagania, edhe nëse kjo e fundit mund t'ju pëlqej. Mos i martoni muslimanet me pagan, gjersa ata të bëhen besimtar. Sklavi besimtar është më i mirë se pagani, edhe nëse ky i fundit mund t'ju pëlqej. Ata ju thrasin në zjarr, kurse Allahu në mirësinë e tij ju thërret në xhenet e falje të gjunaheve. Ai u a shpjegon njerëzve shpalljet e veta, që të mendojnë ata. Të pyesin ty, Muhammed, për të përmuajshmet e femrave. Thuaju: ajo është gjendje e dëmshme, prandaj, gjatë kësaj kohe, mos ju afroni atyre për marrëdhënie, derisa të pastrohen. Pasi të pastrohen, atëherë afrohuni tek ato, ashtu si ju ka urdhëruar Allahu. Pa dyshim, Allahu i do ata që pendohen fort për gjunahet dhe ata që pastrohen. Gratë tuaja janë ara për ju, prandaj ju afroni arave tuaja si të doni. Por
bëni diçka të mirë për veten tuaj, duke përmendur emrin e Allahut para kontaktit. Kijeni frik Allahun dhe dijeni se do të takoheni me atë. Jepu lajm të mirë besimtarve se do të fitojnë xhenetin. Mos e bëni penges betimin në Allahun për kryerjen e veprave të mira, largimin prej të ligave dhe për pajtimin e njerëzve. Allahu i dëgjon dhe i di të gjitha. Allahu nuk ju dënon nëse betoheni pa qëllim, por ju dënon për atë që vendosni në zemra tuaja. Allahu është falës i madh e i but. Ata që betohen se nuk do t'u afrohen grave të veta, duhet të presin 4 muaj. Nëse pendohen nga betimi, ta din se Allahu është falës i madh dhe mëshirë plot. E nëse vendosin të ndahen, vërtet, Allahu dëgjon dhe di çdo gjë. Gratë e ndara duhet të presin 3 cikle mujore dhe nuk është e lejueshme ta fshehin atë që ka krijuar Allahu në mitrën e tyre, nëse besojnë Allahun dhe ditën e kiametit. Burrat e tyre, nëse dëshirojnë mirësi dhe qetësi, kanë të drejtë t'i kthejnë gjatë këtij afati. Gratë kanë aq të drejta sa kanë edhe detyra, sipas arsyes së shëndosh, ndonse burrat kanë një shkallë më shumë përgjegjësie mbi ato. Allahu është i plot fuqishëm dhe i urtë. Ndarja mund të bëhet 2 herë. Më pas, gruaja ose të mbahet me të mirë, ose të lejohet të ikë me të mirë. Burrave nuk u lejohet të marrin gjë nga ajo që ju a kanë dhënë atyre, vetëm nëse të dyja palët friksohen se nuk do t'i zbatojnë kufijtë e Allahut. Pra, nëse të dy friksohen se nuk do të mund t'u përmbahen kufive të Allahut, atëherë nuk është gjuna për asnjerin, nëse gruaja i jep diçka burrit për t'u ndarë nga ai. Këta janë kufijt e Allahut, andaj mos i shkelni ata. Ata që shkelin kufijt e Allahut, pikërisht ata janë keqbërësit. Më pas, nëse burri e ndan sërish gruan për të tretën herë, nuk mund të martohet më me të, pa u martuar ajo me një burr tjetër. Por, në qoftë se gruaja ndahet rregullisht nga burri i dytë, atëherë nuk kanë gjuna as ajo e as burri i parë që të martohen sërish me njëri tjetrin, nëse mendojnë se do t'i respektojnë kufijt e Allahut. Këto janë urdhrat e Allahut që ai ua shpjegon njerëzve që kuptojnë. Kur t'i ndani gratë dhe atyre t'u afrohet fundi i periudhës së pritjes, ose mbajini me të mirë, ose lërini të ikin me të mirë. Dhe mos i mbani ato me qëllim lëndimi, se në këtë mënyrë i bëni pa drejtësi vetes. Mos luani me shpalljet e Allahut. Kujtoni begatit që ju ka dhënë ai, si dhe librin, Kur'anin dhe diturin e hollësishme që ju a ka zbritur për t'ju këshilluar. Kini frik Allahun dhe ta dini se Allahu është i dijshëm për çdo gjë. Kur t'i lini gratë të lira dhe ato të kenë plotësuar kohën e pritjes, mos i pengoni ato që të martohen përsëri me burrat e tyre, nëse merren vesh me të mirë. Kështu këshillohet çdo kush prej jush që beson Allahun dhe ditën e kiametit. Kjo është më e ndershme dhe më e virtytshme. Allahu di, kurse ju nuk dini. Nënat le t'u japin gjithë fëmijëve të tyre 2 vjet për ata që duan t'ia plotësojnë dhënien e gjirit. Babai i fëmijës ka për detyrë, sipas mundësisë të tij,
që t'i siguroj si duhet ushqim dhe veshmbathje. Nuk ngarkohet askush për te mundësis që ka. Nëna le të mos dëmtohet për shkak të fëmijës së saj, e as babai të mos dëmtohet për shkak të tij. Edhe trashëgimtari ka të njëjta detyrime për të gjitha këto. Por, nëse pas këshillimit të ta vendosin me pëlqim të ndërsjellët që ta ndajnë fëmijën nga gjiri, kjo nuk është gjuna për ata. Po ashtu, nuk është gjuna për ju nëse doni t'i gjeni fëmijës suaj ndonjë mëndesh, me kusht që t'ja jepni atë që e keni menduar sipas rregullave. Ta keni frikë Allahun dhe dijeni se Allahu i sheh mirë të gjitha punët që bëni ju. Grat të cilave ju vdes burri duhet të presin 4 muaj e 10 ditë pas vdekjes së tij. Pas kalimit të këtij afati, ju nuk jeni përgjegjës për çfarë bëjnë ato me jetën e tyre sipas rregullave. Allahu e njeh mirë çdo vepër që ju bëni. Nuk është gjunah për ju nëse grave të tilla u jepni shenjë se do t'i kërkoni, apo nëse këtë qëllim e fshihni në shpirtin tuaj. Allahu e di se do të mendoni për ato, por mos u premtoni atyre fshehurazi, vetëm nëse bisedoni me to ndershmërisht, dhe mos vendosni për martesë para se të kaloj afati i parapar i pritjes. Ta dini se Allahu e di çka në zemra tuaja, andaj, ruajuni prej ti, dhe ta dini se Allahu është fales i madh dhe i but. Nuk është gjunah për ju nëse i ndani gratë para se të keni marrëdhënie me to, ose para se të caktoni shumën e dhuratës martesore që do t'u jepni. Por, u jepni dhuratë të pëlqyeshme. I pasuri, si pas gjendjes së tij, dhe i vobekti, si pas gjendjes së vet. Kjo është detyrë e atyre që dëshirojnë të bëjnë vepra të mira. Në qoftë se i ndani gratë para se të keni marrëdhënie me to, por ja keni caktuar shumën e dhuratës martesore, atëherë atyre u përket gjysma e dhuratës, veç nëse u afalin ato ose u afalin ata që kanë në dorë lidhjen e martesës. Por që të falni është më pranë devotshmërisë. Mos harroni që të bëheni bamirës midis jush. Vërtet, Allahu e sheh mirë se çfarë bëni. Faleni rregullisht namazin, sidomos atë të mesmin, dhe qëndroni me devotshmëri para Allahut, duke ju lutur atij. Nëse keni frikë, faluni duke qenë në këmbë ose hipur mbi kalë. Kur të jeni të sigurt, atëherë t'i kryeni faljet për Allahun, ashtu si ju ka mësuar ai, atë që nuk e keni ditur. Ata prej jush, të cilëve ju është afruar vdekja dhe kanë gra për të lënë pas, duhet u lënë atyre në testament mjetet për të jetuar një vit, pa i bërë që të dalin nga shtëpia. Por, nëse ato vetë e braktisin shtëpin, ju nuk jeni përgjegjës për çfarë bëjnë me jetën e tyre si pas rregullave. Allahu është i plot fuqishëm e i urtë. Grave të ndara, u takon sigurimi i caktuar i shpenzimeve të jetesës. Kjo është detyrë e besimtarve. Kështu ju a shpjegon Allahu shpalljet e veta, në mënyrë që të kuptoni. Mendo, o Muhammed, për ata që me mira ikën nga qytetet e tyre, nga frika e vdekjes. Allahu u tha atyre, vdisni. Pastaj i ringjalli ata. Vërtet Allahu zotron mirësi të mëdha për njerëzit, por shumica e tyre nuk e falenderojnë. Luftoni në rrugën e Allahut, dhe ta dini se Allahu
i dëgjon të gjitha dhe di çdo gjë. Kush do t'i jap Allahut një hua të bukur që ai t'ia kthejë shpërblimin shumë fish? Allahu e shtrëngon riskun dhe e liron. Tek ai do të ktheheni. A nuk e ke dëgjuar ti, o Muhammed, se çfarë i tha paria e bijve të Izraelit pas Musait, një profeti të tyre? I tha: "Na dërgo një mbret që të luftojmë në rrugën e Allahut." Profeti u tha: "Po sikur të mos luftoni kur të shpallet lufta?" Ata than: "E përse të mos luftojmë në rrugën e Allahut, ne që jemi dëbuar nga atë dhe u ynë dhe jemi ndarë nga fëmijët tanë?" Mirë po, kur u urdhëruan të luftojnë, ata nuk luftuan me përjashtim të një pakice. Allahu i njeh mirë keqbërësit. Profeti i tyre u tha: "Allahu ka dërguar Talutin si mbretin tuaj." Ata than: "Si mund të bëhet ai mbreti ynë, kur ne kemi më tepër merita se ai për të sunduar? Përveç kësaj, ai nuk ka ndonjë pasuri të madhe." Ai u përgjigj: "Allahu e ka zgjedhur atë për mbretin tuaj dhe e ka pajisur me dieni të gjerë dhe me fuqi trupore. Allahu ja jep pushtetin e vet kujt doj. Allahu është mirëbërës i madh dhe i gjithdijshëm." Profeti u tha atyre: "Shenjë e sundimit të tij është ardhja e arkës. Aty ka qetësi për ju nga Zoti juaj dhe relike të lëna nga familja e Musait dhe Harunit. Atë e bartin engjëjt. Sigurisht që kjo është një shenjë për ju, nëse jeni besimtar." Kur Taluti u nis për luftë bashkë me ushtrinë, u tha atyre: "Allahu do t'ju provoj me një lum. Kush pi ujë në të, nuk është ushtari im. Ndërsa kush nuk pi ujë në të, ose kënaqet vetëm me një grusht ujë, është ushtari im. Por të gjithë pinë përveç një pakice." Pasi ai me ata ushtar që ishin besimtar kaluan lumin, shumë prej tyre than: "Ne sot nuk kemi fuqi të luftojmë me Xhalutin dhe ushtrinë e tij." Por ata që ishin të bindur se do të takoheshin me Allahun, than: "Sa herë me ndihmën e Allahut, një ushtri e vogël ka ngadhnyer mbi një ushtri të madhe. Allahu është me të durueshmit." Dhe kur u përballën me Xhalutin dhe ushtrinë e tij, than: "Zoti ynë, na pajis me durim, na forco këmbët tona dhe na ndihmo kundër këtij populli jo besimtar." Me ndihmën e Allahut, ata i thyen armiqt dhe Dauti e vrau Xhalutin. Allahu i dha atij pushtetin dhe profecin dhe i mësoi dituritë që deshi. Sikur Allahu të mos i ndihmonte njerëzit e mirë kundër të këqijve, bota do të ishte shkatëruar. Por Allahu është shumë bujar me krijesat e veta. Këto janë shpalljet e Allahut. Ne ti lexojmë ty, Muhammed, ato me të vërtetën, sepse pa dyshim ti i e një prej të dërguarve tan. Nga këta të dërguar, disa syresh i ngritëm mbi të tjerët, disave Allahu u foli drejt për drejt, kurse të tjerë i ngriti në shkallë të larta. Ne i dham Isait, birit të Merjemes, prova mrekulli të qarta dhe e ndihmuam me shpirtin e shenjtërisë, Xhebrailin alejselam. Sikur të donte Allahu, njerëzit që erdhën pas të dërguarve nuk do të vriteshin me njëri tjetrin pas ardhjes së provave të qarta. Por ata u përçan, disa besuan,
kurse të tjerët mohuan. Si kur të donte Allahu, ata nuk do të vriteshin me njeri tjetrin, por Allahu bën si të doj vet. O besimtar, jepni pa u kursyer nga të mirat që ju kemi dhënë ne, para se të vijë dita e gjykimit, në të cilën nuk ka shitblerje, as miqësi, as ndërmjetësi. Jo besimtarët janë keqbërësit e vërtet. Allahu, nuk ka zot tjetër që meriton adhurimin përveç ti, të gjallit, të përjetëshmit, mbajtësit të gjithçkaje. Atë nuk e kaplon as dremitja, as gjumi. Ati i përket gjithçka që gjendet në qiej dhe gjithçka që gjendet në tokë. Kush mund të ndërhyjë tek ai për ndokënd pa lejen e tij? Ai di çdo gjë që ka ndodhur përpara dhe çdo gjë që do të ndodhë pas njerëzve, kurse ata nuk mund të përvetësojnë as gjë nga dituria e tij, përveç se aq sa ai dëshiron. Kursiu i tij shtrihet mbi qiejt dhe tokën, dhe ai nuk e ka të rënd t'i ruaj ato. Ai është i larti, madhështori. S'ka detyrim në fe, sepse tashmë është dalluar e drejta nga e shtrembra. Ai që mohon idhujt dhe gjithçka që adhurohet në vend të Allahut dhe beson në Allahun, ka siguruar lidhjen më të fort, e cila nuk këputet kur. Allahu dëgjon dhe di gjithçka. Allahu është mbrojtësi i atyre që besojnë. Ai i nxjerr ata nga errësira në dritë. Sa për ata që nuk besojnë, mbrojtësi i tyre është djalli, i cili i nxjerr ata nga drita dhe i shpije në errësir. Këta janë banorët e zjarrit të xhehenemit, ku do të qëndrojnë përgjithmonë. A nuk ke dëgjuar ti, Muhammed, për atë që bëri fjalë me Ibrahimin për Zotin e tij, sepse Allahu i kishte dhënë pushtet? Kur Ibrahimi i tha: Zoti im është ai që jep jetë dhe shkakton vdekje, ai u përgjigj: Edhe unë mund të jap jetë e të shkaktoj vdekje. Ibrahimi pastaj i tha: Allahu e sjell diellin nga lindja. Sille ti nga perëndimi. Atëherë ai mohuesi mbeti me gojën hapur. Allahu nuk i udhëzon ata që janë keqbërës. Po për atë i cili kur kaloi pranë një qyteti të rënuar për tokë, tha: Si mund ta kthej në jetë Allahu këtë qytet tani që ai është i vdekur? Dhe Allahu e vdiq atë për 100 vjet, e pastaj e ringjalli dhe e pyeti: Sa kohë ke ndenjur këtu? Ai u përgjigj: Një ditë ose gjysmë dite. Jo, i tha Allahu, por ke ndenjur 100 vjet. Shiko ushqimin dhe pijen tënde që nuk janë prishur. Shikoje gomarin tënd, si do të ringjallim që të të bëjmë ty dëshmi mrekullie për njerëzit. Vështroj eshtrat se si i bashkojmë e pasta i veshim me mish. Kur ati ju bëj qartë, ai tha: Tashmë e di se Allahu është i fuqishëm për çdo gjë. Kur Ibrahimi tha: O Zoti im, tregom si i ngjall të vdekurit. Zoti i tha: A nuk beson? Besoj, ju përgjigj Ibrahimi, por dëshiroj të më qetësohet zemra. Allahu i tha: Merr katër zogjë dhe coptoi. Shpërnda në çdo kodër nga një copë prej tyre, pastaj thirri. Ata do të të vijnë me të shpejt, dhe ta dish se Allahu është i plot fuqishëm dhe i urtë.
ata që shpenzojnë pasurinë vet në rrugë të Allahut, i shëmbëllejnë ati që mbjell një kokër nga e cila dalin 7 kalinjë, ku se cili kali ka nga 100 kokra. Allahu jashton shpërblimin edhe më tepër, kujt të dëshiroj. Allahu është mirëbërës i madh dhe i gjithdijshëm. Ata që shpenzojnë pasurinë vet në rrugë të Allahut, pa e përcjell atë me përgojim apo fyerje, do të kenë shpërblim te Zoti i tyre dhe nuk do të kenë pse të friksohen apo pikëllohen. Fjala e mirë dhe falja e gabimit janë më të vlefshme se lëmosha që përcillet me fyerje. Allahu është i vetëmjaftueshëm dhe i butë, nuk nxiton në dënime. O besimtar, mos i çoni dëm lëmosha tuaja duke u kujtuar ato atyre që u keni dhënë dhe duke fyer, siç vepron ai që e shpenzon pasurinë vet për sy e faqet të botës dhe nuk beson në Allahun dhe ditën e fundit. Ai shëmbëllen me një gurë të lëmuar, të mbuluar me dhe, mbi të cilin bie shiu me rrebesh, duke e lënë të zhveshur. Ata nuk kanë kur farë dobije nga veprat që kanë bërë, se Allahu nuk e udhëzon në rrugë të drejtë popullin mohues. Ata që shpenzojnë pasurinë vet për të kërkuar kënaqësinë e Allahut dhe që e forcojnë veten me punë të mira, shëmbëllejnë me një kopsht të mbjellë në rrafshnalt, në të cilin bie shi i bollshëm, andaj jep fruta dy fish. Nëse nuk i bie shi i bollshëm, i bie shi i imët që i mjafton. Allahu i sheh mirë punët që bëni ju. A dëshiron ndonjëri nga ju që duke qeni moshuar e me fëmijë të mitur e të pambrojtur, kopshti i ti plot palma hurmash, vreshta e gjithfarë lloj frutash dhe i uitur nga lumej rrjedhës, të digjet nga një stuhi i zjarri? Ja kështu Allahu ju a shpjegon shpalljet e ti, me qëllim që të mendoni. O besimtar, i jepni pa u kursyer nga të mirat që keni fituar dhe nga ato që ju a kemi nxjerrë ne nga frytet e tokës. Mos dhuroni nga ato gjërat të pavlefshme të pasurisë suaj, e të cilat ju nuk do t'i pranonit ndryshe veç se symbyllur. Ta dini se Allahu është i vetëmjaftueshëm dhe i denjë për çdo lëvdat. Djalli ju frikson me skamje e varfëri dhe ju urdhëron të bëni vepra të pamoralshme, kurse Allahu ju premton faljen dhe mirësinë e tij. Allahu është mirëbërës i madh dhe i gjithdijshëm. Ai i ja jep urtësinë të kuptuarit e Kuranit kujt të doj, cilit do që i është dhën urtësia. Vërtet që i është dhën një mirësi e madhe, por këtë nuk e kupton tjetër kush përveç njerëzve të mençur. Çfarë do gjeje që të jepni dhe çdo betim që të bëni, me siguri që Allahu ka dijeni për atë. Keqbërësit nuk do të kenë askënd që t'i ndihmoj. T'i jepni lëmoshat haptazi është gjë e mirë, por t'ua jepni ato të varfërve fshehurazi është edhe më mirë dhe ju shlyen disa nga gjunahet tuaja. Allahu e njeh mirë çdo vepër që ju bëni. Ti, Muhammed, nuk e ke për detyrë t'i udhëzosh ata në rrugë të drejtë, por është Allahu ai që udhëzon këtë dojë në rrugën e drejtë. Çfarë do të mire që të jepni është në dobin tuaj, nëse ju këtë e bëni vetëm për hir të Allahut. Çfarë do që të jepni nga të mirat, do t'ju rikthehet e plot dhe nuk do t'ju bëhet pa drejtësi. Lëmosha u takon të varfërve, të cilët kanë hyrë në rrugën e Zotit e nuk janë në gjendje të udhëtojnë
për të fituar. Kush nuk i njeh ata, kujton se janë të kamur, për shkak se ata nuk lypin, do t'i njohësh nga pamja e tyre. Ata nuk i mërzisin njerëzit duke lypur, e çdo gjë që shpenzoni prej të mirave, Allahu i di ato. Ata që japin nga pasuria e tyre natën dhe ditën, fshehurazi dhe haptazi, do të kenë shpërblim te Zoti i tyre. Ata nuk do të kenë pse të friksohen apo pikëllohen. Ata që marrin fajde do të ringjallen në ditën e gjykimit, si ai që djalli e ka shmendur me prekjen e vet, sepse ata thonë se tregtia është një lloj si kamataria. Por se Allahu e ka lejuar tregtin, kurse kamatarin e ka ndaluar. Ai të cilit i vjen këshilla nga Zoti i tij dhe i shmanget kamatës, le ta mbaj atë që tashmë ka fituar, dhe fati i tij është në duart e Allahut, ndërsa ata që i kthehen kamatës sërish, do të jenë banor të zjarrit, ku do të qëndrojnë për gjithmonë. Allahu i ia heq çdo përfitim kamatës, kurse e rrit përfitimin e bamirësisë. Allahu nuk i do ata që janë mohues, gjunahqar. Ata që besojnë dhe kryejnë vepra të mira, falin namazin dhe japin zekatin, do të kenë shpërblim te Zoti i tyre dhe nuk do të kenë pse të friksohen apo pikëllohen. O ju që keni besuar, ta keni frik Allahun dhe hiqni dorë nga kamata, nëse jeni besimtar të vërtet. Nëse nuk e bëni këtë, atëherë ju është shpallur luft nga Allahu dhe i dërguari i tij. Nëse pendoheni, atëherë ju takon kapitali fillestar. Në këtë mënyrë nuk dëmtoni askënd e as nuk dëmtoheni vet. Nëse e dini se borxhliu është ngusht, shtyjani afatin e shlyerjes së borxhit derisa ta përmirësoj gjendjen. Por është më mirë për ju që t'ia falni borxhin, veç sikur ta dinit. Dhe ruajuni asaj dite që do të ktheheni tek Allahu, kur çdo kujt do t'i jepet ajo që ka fituar dhe askujt nuk do t'i bëhet pa drejtësi. O besimtar, shkruajeni huan që ja jepni njëri tjetrit për një afat të caktuar. Le ta shënoj atë me drejtësi një shkrues ndërmjet jush. As një shkrues të mos nguroj që ta shënoj ashtu si që ka mësuar Allahu. Ai le të shënoj, kurse borxhliu le të diktoj dhe le t'i friksohet Allahut, Zotit të vetë, duke mos lën mangët as gjë nga borxhi. Në qoftë se borxhliu është mendje lehtë ose i mitur, ose i tillë që nuk është në gjendje të diktoj, atëherë le të diktoj saktësisht kujdestari i tij. Thirrni dy dëshmitar prej njerëzve tuaj, e nëse nuk gjeni dy dëshmitar burra, atëherë thirrni për dëshmitar një burr dhe dy gra, nga ata që i quani të përshtatshëm, në mënyrë që nëse njëra grua harron, t'ja kujtoj tjetra. Dëshmitarët nuk duhet të kundërshtojnë kurdo që të thirren. Mos e lini pa e shënuar borxhin, qofti vogël apo i madh, duke shënuar edhe afatin e pagimit. Kjo mënyrë është më e drejtë para Allahut, më e saktë për dëshmi dhe më e përshtatshme për të mos dyshuar. Por, nëse është fjala për mallin që qarkullon nga dora në dorë, atëherë nuk do të keni gjunah nëse nuk e shënoni atë. Thirrni dëshmitar edhe kur të lidhni kontrata për shitblerje dhe të mos dëmtohet as shkruesi, as dëshmitari. Nëse bëni të kundërtën, atëherë keni bërë gjunah. Prandaj, ruajuni Allahut. Allahu ju mëson ju. Allahu është i dijshëm për çdo gjë. Nëse jeni në udhëtim e nuk gjeni shkrues,
atëherë merrni peng. Dhe nëse njëri prej jush ka besim tek tjetri, atëherë borxhliu le ta kthej atë që i është besuar dhe le t'i friksohet Allahut, Zotit të vet. Mos e fshihni dëshmin, se kush e fsheh atë, zemra e tij është gjunaqare. Allahu di çdo gjë që punoni ju. Allahut i përket gjithçka që gjendet në qiej dhe gjithçka që gjendet në tokë. Edhe nëse e tregoni apo e fshihni çfarë keni në shpirtin tuaj, Allahu do t'ju kërkoj llogari për të. Kështu ai do të fal këtë doj dhe do të dënoj këtë doj. Allahu është i fuqishëm për çdo gjë. I dërguari beson në atë Kur'anin që është shpallur nga Zoti i tij, e po ashtu dhe besimtarët. Të gjithë besojnë në Allahun, engjëjt e tij, librat e tij dhe të dërguarit e tij, duke thënë: ne nuk bëjmë dallim mes asnjërit prej të dërguarve të ti. Ata thonë: ne dëgjojmë dhe bindemi. Faljen tënde kërkojmë, o Zoti ynë, dhe te ti do të kthehemi. Allahu nuk e ngarkon askënd për te i fuqisë që ka. Në dobi të ti është e mira që bën, kurse në dëm të ti është e keqja që punon. Zoti ynë, mos në ndëshko për atë që harrojmë ose veprojmë pa qëllim. Zoti ynë, mos në ngarko barë të rënd, ashtu si i ngarkove ata para nesh. Zoti ynë, mos në ngarko me diçka që nuk mund të bartim. Na i shlyej gjunahet tona, na i fal ato dhe na mëshiro. Ti je Zoti ynë, prandaj na jep fitore kundër atyre që nuk besojnë.